Ndërsa të pjesa tjetër që pak një deklaratë një deputetit mund të themi televizive vendosur partisë në pushtet në lidhje me burgim të burgim me vdekje, në fakt në rastin konkret në vendimi që kodi penal i Kosovës e ka parë që kjo vepër mund të dënohet nga minimalisht 10 vjet deri në 25 burg të përjetshëm. Dhe referu rrethonave që kemi parë, është një rast shumë i rëndë. Kam bin 25. Në fakt propozimi për kthimin e dënimit me vdekje është mund të themi vetëm një deklaratë e cila derivon prej situatës së rëndë të krijuar që është shumë e pamundur apo është mund të themi absolut jo e besueshme dhe jo e pranueshme nga opinioni i gjerë që të kemi kthimin e dënimit me vdekje në Republikën e Kosovës, një shtet i cili po noton drejt demokratisë dhe drejt vlerave evropiane. Dhe vetë Zeti Dugolli ishte i tërhequr nga kjo deklaratë thuajse, unë pata mundësi që ta takoj nga afër në Prishtinë dhe ai më shumë e kishte në sensin që nëse vjen një projekt ligj që do duhet që ai ta votojë si deputeti i kuvendit të Kosovës, ai do pranonte që të vendosej dënimi me vdekje. Por unë mendoj që përpara se të shkojmë te dënimi me vdekje, Kosova dhe Shqipëria sidomos kanë akoma shumë rrugë për të bërë. Zoti Lezi, faleminderit shumë që ishe me ne. Andrea, faleminderit. Faleminderit juve.